أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلم دريمت لا دريمت إتاكويمت الله عز وجل صلوات السلامة يدرغي محمد عليه الصلاة والسلام باشا تمشير عز وجل وعلى شهبتا mbi familjen e ti, mbi shokët e ti sinqer besnik, edhe mbi gjithë ata që pasojnë deri ditën e gjykimit. Të ndërua vëllezër dhe motra, jemi tek cikli i ligjratave, një porosi profetike për ty. Pejgamberi alayhissalatu wassalam na ka tregu për gjëra që janë gajb të fshehta për neve. Për ditën e gjykimit, njëra prej gjërave të fshehta. Alayhissalatu wassalam na ka treguar se do të jetë gjendja edhe situata e njerëzve pamirës ditën e gjykimit. Njëkohësisht na ka treguar se do të jetë gjendja dhe situata e njerëzve të lumtur ditën e gjykimit. Gjithashtu na ka treguar Alayhi Salatu Wassalam si do të jetë gjendja dhe situata atyre njerëzve që bëjnë padrejti dhe zullum. Çish do të jetë gjendja atyre ditën e gjykimit, çfarë do të kitë dënime do të kenë nga Zoti Xhelalu Ala. Në këtë hadith Alayhi Salatu Wassalam na tregon tre lloje të padrejtësive që robi ka mundësi me i bo. Padrejtësia e parë është ndaj Zotit Xhelalu Ala, padrejtësia e dytë është ndaj vetvetes, padrejtësia e tretë është ndaj robëve të Zotit Xhelalu Ala, krijesave në përgjithësi. Këtë hadith e ka saktësuar Sheikh Albani dhe e transmeton sahabiu i pejgamberit alayhi salatu wasalam Anas ibn Malik radiyallahu anhu, i cili thot se ka thonë pejgamberi alayhissalatu wassalam adh-dhulmu thalathatun, padrejtësia, zullumi është tre llojesh. Fa dhulmun la yaghfiruhu Allah, padrejtësi apo zullumi i parë është ai zullum që nuk e fal Allahu azza wa jall. Fa dhulmun yaghfiruhu, padrejtësi që e fal Zoti xhelalu ala. Wa dhulmun la yatrukuhu, dhe padrejtësi që Allahu nuk e lën anash, pra Allahu nuk përzirë në te, edhe nuk e në nashkalon pa u zidhë kjo padresi dhe kjo problem. Pasaj fillon me sharu pejga me sëram, fe emme dhulmu ledhi la e dhufiruhu Allahu fe shirku, dhulmi dhe padresia që nuk e falë Allahu azzawgjel nëse dikush des me to, është shirku i dhujtaria. Kalë Allah, thëtë Allahu azzawgjel, inë shirke le dhulmu në adhim, më dhëtës shirku është padresia madhe. وأما الظلم الذي يغفره فظلم العباد أنفسهم فيما بينهم وبين ربهم. Nëse padresia, zulumët që Allahu Azza wa Jalla e fal, është padresia e robëve karshi Zoti Xhelle u Ala, pra raporti mes tyre dhe Zotit. Kjo është padresi realisht, dhe thot ndaj vetvetes, por dhe thot duke i bëhë gjunah Allahu Azza wa Jalla. واما الظلم الذي لا يتركه الله فظلم العباد بعضهم بعضا حتى يدبروا لبعضهم من بعض. Padresia që Allahu Azza wa Jalla nuk e lën anash, por e zgjidh atë ditën e gjykimit, është padresia e robëve ndaj një tjetrit, derisa t'ia marrin hakun nga një tjetri. Për arsye ka thënë Imam Shafiu që raportet, do thotë krijues, do thotë krijes krijues janë të ndërtuara mbi rahmet. Nëse Allahu gjithmonë, shumicën e rasteve ka rahmet për robët e tij. Nëse raportet krijes janë të ndërtuara mbi xhelozi dhe mbi hakmarrje. Për gjërave që feja Allahut azza wa jalla kushton rëndësi është drejtësia. Është prej shenjave dhe simboleve kryesore të fesë Allahut azza wa jalla. Që Zoti xhelalu ala urdhëron për drejtësi. Që Allahu azza wa jalla e ka ndaluar pa drejtësinë, zullumin nga sa ajo është errësirë në dunjë dhe në ahiret. Dhe pejgamberi Ali sallallahu alajhi wasallam ka treguar do thotë tre llojet e padrejtive, zullumeve, duke filluar nga më e larta, zullumi padrejtia ndaj Allahut azza wa jall me shirk i dhujtari, pastaj ndaj vetvetes me gjunohe, e pastaj ndaj robëve të Zotit xhelalu ala duke u bërë padrejti në forma të ndryshme. Këta njerëz ku do të vjen dita e gjykimit, të dalin para Allahut azza wa jall, normalisht do gjykohen me drejtsinë nga Zoti xhelalu ala. E para prej padrejtive është që Allahu nuk e fal nëse dikush des me këtë çështje dhe nuk pendohet, është shirku. Idhujtaria është padrejtia më e madhe që njeriu
ta adhuron dikën tjetër jashtë Allahut Azza wa Jall, apo ta adhuron dikën tjetër me Zotin Xhelewala. Pra, edhe pse ai nuk ka mundësi dhe thot me i dhon asgjë të mirë, çuçi që ka dhënë Allahu Azza wa Jall, edhe pse robi e din që të gjitha mirësinë që i ka nga Zoti Xhelewala, mirë po megjithatë në nga neglizhenca e tij, nga pasimi i epshit të tij, a adhuron dikën tjetër jashtë Zotit ose e bën të barabartë dikën tjetër me Allahun Azza wa Jall. Allah na ruaj, dhe kjo është padrejësia më e madhe që ka mundësi me bën njeriu, për ta syja Allahu tha inna shirke la dhulmun adhim, do të thënë shirku është padrejësia më e madhe. Është vërtetuar nga Sahih Buhariu dhe Muslimi se Abdullah ibn Mesudi ka thonë, kur ka zbrit fjala e Zotit në surën An'am, alladhina amanu wa lam yalbisu imanuhum bi dhulmin ulaika lahum al-amnu wa hum muhtadun, ata që besojnë Allahun Azza wa Jall dhe besimin e tyre nuk e ngatrojnë me padrejësinë, kjo gjë dhe kjo çështje i rëndoi dhe i bëri të mërzitur sahabët radhiyallahu anhum ejma'in, edhe ju drejtuan pejgamberit sallallahu alajhi wasallam me rastin e zbritjes së këtij ajeti, i thanë ja Rasulullah, kush prej neve nuk ka mundësi me bëj me bëj padrejsi vetvetes? Tha pejgamberi sa kjo nuk është ashtu siç po mendoni ju. A nuk e keni dëgjuar se çfarë i tha Luqman Hakimi birit të tij, përderisa ai e këshillonte, tha ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la dhulmun adhim, o djali im, o bini im, mos i bën shirk Allahut Azza wa Jall, nga se shirku është padrejësia më e madhe. Andaj është padrejësia e madhe nga se njeriu ia dedikon adhurime dikujt tjetër është Allahut Azza wa Jall, ose i anvesh dikujt tjetër meritat barabar me Zotin Xhelalu Ala, Zotin e ruaj. Realisht Allahu Azza wa Jall është ai i cili i jep mirësi, realisht Allahu Azza wa Jall është ai i cili i jep begati të panumurta. Sot Ibn Kayyim rahimahullahu, i cili sjell një shembull në librin e tij El Wabil As-Sayyib min kelimin At-Tayyib, pagina 32, thot ky dietar, duke sjell një shembull për atë person që i bën shirk Zotit, thot shembulli atij që i bën shirk Allahut është sikurse shembulli i dikujt që ka bler një rob me pasurinë e tij, edhe i thot atij robi, kjo është shtëpia dhe puna ime, prandaj puno dhe më jep fitimin. Ai rob punonte dhe ja jepte fitimin dikujt tjetër. Jo Zoti i cilëve, e kush nga ju është i kënaqur që robi i tij tjetë i tillë? Ai që i bën shirk Allahut punon jo për Allahun Azza wa Jall në shtëpinë e Zotit Xhelalu dhe i afrohet armikut të Allahut me dhuntit e Zotit Xhelalu. Pra ky shembull praktik, pra i njeriu që i bën shirk Allahut Azza wa Jall, e Zoti i jep gjitha të mirat, ai jeton tokën e Zotit, jeton do thotë me begatitë e Zotit, mirë po realisht do thotë i dedikon këto të mira diku tjetër jashtë Allahut Azza wa Jall. Allahu Azza wa Jall na ruaj. Për të arsye Allahu Azza wa Jall pra nuk e fal ditën e gjykimit vetëm me mëkat, nëse dikush pendohet, nuk pendohet prej tij, ai është shirku. Thot Zoti Xhelalu Ala, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. Ska dëshim se Allahu nuk e fal mëkatin, ti përshkruhet atij shok, pra i dojtarin, e për këtë mëkat i ia fal kujt doje Zoti Xhelalu Ala. E kush i bën Allahu shok, shirk, do thot shok, ai ka trilluar një mëkat të madh. Andaj kush vdes i dhujtar në gjykimit, pra pa u pendu, Allahu nuk e fal gjënat dhe do të jetë përgjithmonë si do thotë si dhujtar në xhehenem, Allahu na ruaj. Padrejësia e dytë është padrejësia e njerëzve ndaj vetvetes. Nga se kush bën mëkate, kush i mëkaton Allahut Azza wa Jall, ai ka bë mëkate, do thotë i ka bë padrejësi vetvetes, edhe me këtë do thotë e rrezikon veten që ta hidhurojë Allahun Azza wa Jall me të, edhe të dënohet nga i Zoti Xhelalu Ala, nga se Allahu subhanahu wa ta'ala është ai i cili pastaj do thot i dënon robët e tij nëse ata bëjnë gjëra dhe nuk pendohen te Zoti Xhelalu Ala. Për ta syje besimtari pra pendohet te Allahu Azza wa Jall dhe normalisht larguohet nga gjunohet. Allahu Azza wa Jall ka garantuar që o yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Do thot i afal gjunohet pos shirkut atij që do subhanahu wa ta'ala. Pra ka pi njerëzve që bojnë gjunohe, mirë po nuk pendohen, por e din që gjunohin fjallë është haram, është indalum, nuk e bojnë halal, këta njështë dhe thotë, nëse donë Allahu i falë, nëse donë i donë subhanahu wa ta'ala. Thotë Ubadhe ibn Samit, radiallahu anë, thotë ishim një mëgjës me pejgamberin sëmë dhe tha, të bajiuni ala an la tushriku billahi shay'a, ula të zënu, ula të sriku, ula të këtur në nëfse lëti harram Allahu illa bilhaq, fa man wafa minkum, fa ajru ala Allah, o man asaba shay'an, min dhalika fa'uqiba bihi fa kaffaratun lah wa man asaba shay'an min dhalika fasadarahu Allahu alayhi fa amruhu ila Allah in sha'a 'afa 'anhu in sha'a 'adzabahu.
Më jepni besën se nuk do të bëni shok Allahut Azza wa Jalla të pejgamberit, se nuk do të bëni procesionin me lutet, se nuk do të vidhni, se nuk do të vrisni askën pa të drejtë. E kush nga ju e mban këtë premtim, do të kesh problem nga Allahu Azza wa Jalla. E kush nuk e mban këtë premtim, do të bëni një mëkat që thek më lart të tillë, për të do të kenë dhe për të ndeshkuar në dunjë, ai dënimosh pasim për të. Po në, por kush nuk e mban besën, duke bërë mëkat dhe Allahu i ambolon atë gabim në këtë dunjë, ndërsa për ahiret, do thot ajo është punë e Zotit. Në dashë Zoti e fal me personën në fjalë që ka bu këtë mëkat, apo në dashë e dënon gjellë uala. Andaj, Ehli Sunne vel Gjamaa kanë tregu që njeri ju nuk del për imanit nëse e bon, dhe thot, gjunahin, jashtë shirkut edhe kufrit, por normalisht duke besu që ajo është gjuna, dhe normalisht duke qenë indikum nga epshi, dhe thot, dhe nuk e lejon një gjithë tjilë. Normalisht thot që është haram, por epshi dhe thot, po ma mund dhe po e ka praj gjunahin e fjalë. E treta është padrejtësia e njerëzën ndaj një tjetrit, që Allahu Azza wa Jalla nuk kanë anash dhe Zoti Xhelalu Ala do t'i shtin njerëzit të qenojnë hesape me një tjetër nesër kur do donin për Allahu Azza wa Jalla, që do thotë njeriu duhet të pas kujdes që mos me i bë, do thotë padrejsi askujt prej njerëzve, për ta syje ka thonë pejgamberi, do thotë kush i ka bëu padrejsinë e tjetrit, do thotë le të i kërkoj halal para sa më vonë dita e gjykimit. Abu Dharr radiallahu an i cili përcjell hadithin, do thotë nga pejgamberi sa më hadithu kursi se Zoti Xhelalu Ala ka thonë: Ja ibadi inni harram të dhulm ala nefsi fe la të valemu o gjaltu bejnë ku mu harram e fe la të valemu. O ju robë të mim, ja kam dalu padresin vetë vetë estime, sikur se kam dalu atë edhe në mesin tuaj. Andaj, mos i boni padresin një qëtët dhe lërgohun nga padresia. Thot i bro me radi Allah në hadithën e vërtet që ka shënu imam muslimi, i Bukhariu dhe muslimi në sajnë të tyre, el muslimu, ehu el muslim, la e dhulimu, la e uslimu. Besimtari dhe thot, është vllai muslimanit, ai nuk i bën padrejsi dhe as nuk duhet të dozoj atë te armiku ose tek ai i cili bën padrejsi dhe zullum. Muslimani është larg zullumit. Ai tenton dhe bën shmos që kur asnjëherë dhe kur të mos i bëj padrejsi asnjë krijesë të Allahut azhul, edhe po ta ketë një mundësi të tillë, në komoditet me vepru ai nuk e bën atë. Për ta syet asmaton Ebu Musa el-Ash'ari hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, i cili ka thënë, inna Allah la yumli lidhalimi haq, hatta idha akhadahu lam yuflithu. Thumma qara'a, wa kadhalika akhdu rabbika idha akhadha al-qura wa hiya zalima, inna akhadahu alimun shadid. Allahu i jashtina fatin zulumqarit, keqëbërësit. Mirë po, kure ka plon atë, kure më bërthen atë, nuk e lëshon më kur, pra s'ka kujt i ik, e lezoj fjallën Allah të zullull, ja kështu është në dëshkimi i Zotit tëndë, kur dënon vende që janë zulumqare dhe padrejtësie. Vërtet në dëshkimi Allahut është i dhëmshëm, është shumë i ashpër dëshkimi Zotit Xhelalu Ala. Pra kanë ardhur shumë ajete kërcënuese për ata që bëjnë padrejsi si parandalim, pra për zulumçarët dhe për t'i treguar atyre se sa përfundimi keq është për ta që bëjnë zulum, me vetëm qëllim që ata të larguohen nga zulumi në fjalë. Normalisht zulumçari konsiderohet mëkatar i madh dhe Allahu Azza wa Jalla e kërcënon për shumë vende me dënime të ashpra. Thot Allahu o mali zalimina min ansar. Por zullumqarët, keqëbërësit nuk ka askënd, nuk do të ketë askush që do t'i shpëtoj dhe ndihmoj nga dënimi i Allahut Azze wa Jel. Zullumqarin nuk e dënë Allahu Azze wa Jel, bile bile e urrin shumë gjellewala. Thotë Allahu, Allahu la yuhibbu zalimin, Allahu nuk i dënë zullumqarët të padrejtit. Për të syje, do të pas kujdes ati që i bëjmë zullum nga se aje ka një zot që i lutët ati. Nëse s'ka ku të ankuat për zullumin tënd, ankuat e Zoti gjellewala. Thot pejgamberi Alisa do sam duke na tregu që lutja ati që është bërë padrejsi pa pranohet, andaj ki kujdes, thot ittaqu da'wat al-madhlumi wa in kana kafira fa inna laysa duniha hijab. Thot pejgamberi selam, keni kujdes pra nga lutja ati që është bërë padrejsi edhe nëse është jo besimtar, nga sa ajo ka nuk ka perde mes asaj dhe Allahu ta zotë për të pranuar. Andaj pavarësisht a është burë i mirë, a është burë i keq, a është musliman apo jo musliman, padrejësia është e ndalume qofta dhe një grimës e vogël nga se e ka ndalu Allahu Azze u Gjell. Gjithashtu dhëtë për nga mirë a.s. në hadithin e vërtet, wa da'watu l-madhlumi tuhmelu ala l-ghamaim ghamami wa tuftahu leha abuabu sama wa yakulu Rabbu Azze u Gjell wa izzati la ansuran neki wa lau ba'dahin. Thot duaja ti që është bërë padrejësi ngrijet mbire, i hapën dyrët e qeve dhe i thotë Allahu pasha madhrin time kam për të ndihmuar dhe do të jesh fitimtare qoftë edhe pas një kohe. Andaj kjo ishte porosia e radhës së pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që na tregon do thotë tre llojet e zullumeve, të cilat lloje do thotë njërin prej tyre i madhin ndaj Allahut ose shirku nuk e fal Allahu nëse vdes me të,
pastaj gjunat e tjera mes teje dhe Zotit Allahu Azza wa Jalla, shumicën e rasteve i fal, pastaj gjunaj mesërove, pra Zotit Gjellewala, është të thot që Allahu as nuk elen anash, as nuk ndurhyn, por robet i qenojnë hesapën nëse ditën e llogaris për Allahu Azza wa Jalla. Allahu na ragoft dhe na ruaj nga shirku i madh i vogël, i fshehtë dhe i dukshëm, në mësoft që të jetojmë me të uhit pasër, pa shirk, pa syefaqsi. Në mësoft Allahu Azza wa Jalla që të jemi dhe thot larg mëkateve, po edhe nëse bëjmë mëkate, ti kthehemi Allahut me teu bependim. Allahu na mbuloft meta dhe mëkatet tona, dhe Allahu na bëf atyre që ndihmojnë një tjetër dhe nuk i bëjnë asnjëherë patësi. Dhe takimin e arshëm, ju lutem kujdesin Allahu Azza wa Jalla, ayyidi masmir walhamdulillahi rabbil alamin.